Ndërsa shifrat zyrtare të Institutit të Statistikave flasin për një rritje 2.2% në tremujorin e parë të këtij viti, të përgjysmuar kundrejt fundit të 2018-s, Ministri e Financave Anila Denaj ka vlerësuar pozitive këtë ecuri të ekonomisë, pavarësisht ndikimit negativ që po jep sektori i energjisë për shkak të thatësirës dhe mungesës së prodhimit. Disa sektorë, si bujësia dhe energjia, reflektuan më shumë efekte sezonale të thatësirës së fillim vitit, duke zbutur kontributin e tremujorit të parë në rritjen vjetore. Ndryshimet pozitive të tremujorit të dytë në sektorin e energjisë pritet që të normalizojnë kontributin vjetor në rritjen ekonomike që pritet të mbetet brenda parashikimeve të vitit. Ministri e Financave evidentoi se rrisjet në ekonomi janë shtuar, ku më i ndjeshmi për momentin është kriza politike. Rreziqet e jashtme dhe të brendshme kanë ardhur në rritje. Rreziqet e ndryshme lidhen me shumë faktor global, një ngadalësim i mundshëm i ekonomisë evropiane dhe situata e tensionuar e brendshme, të cilat ndikojnë negativisht rritjen ekonomike nëse vijojnë të jetë afatgjatë. Qeveria ka parashikuar këtë vit një rritje ekonomike mbi 4%, më lart se vlerësimet që bëjnë partnerët ndërkombëtar, si FMN dhe Banka Botërore, që i qëndrojnë një shifre 3.7 deri në 3.8%. Ecuria e tremujorit të parë tregoi se ekzekutivi nuk është as pak realist në objektivin që i ka vendosur vetes.